Jemi gjithmonë në mbështetje të fuqishme për të gjithë njerëzit në nevojë. Prandaj do të hapim qendra sociale edhe në Ishëm, Katun të Ri, Manës, Rashbull dhe Sukth. Ky ka qenë zotimi i kryebashkiakut Vangjush Dako gjatë takimit të zhvilluar me banorët e zonës në Nishtulla, në qendrën komunitare që ka çelur atje bashkia e Durrësit. Kryebashkiaku Dako, i cili është edhe kandidati i Partisë Socialiste për një mandat tjetër, deklaroi se bashkia e Durrësit ka mbështetur këtë qendër multifunksionale komunitare për të ardhur në ndihmë komunitetit të zonës, sidomos atij rom dhe egjiptian. Bashkia e Durrësit e ka patur në vëmendje të saj dhe ka patur prioritet këtë qendër. Sepse kjo qendër komunitare është për gjithë fëmijët e kësaj zone, për fëmijët të cilët kanë nevojë, fëmijët e rom, të cilët ne i kemi përkrahur dhe i kemi mbështetur. 15 familje rome kanë përfituar banesa sociale nga bashkia e Durrësit. 15 familje të tjera kanë kaluar fazën e parë të kualifikimit për të përfituar përsëri dhe ato banesa sociale. Këtë qendër do ta spostojmë edhe në bashkinë e re të madhe që krijohet në zonën e Durrësit. Në Sukth, në Katundin e Ri, në Manc, në Ishëm dhe në Rashbull. Dako ka bërë me dije se në këtë qendër do të fillojnë së shpejti edhe zbatimi një projekti për çeljen e kurseve për vegla muzikore për fëmijët e zonës në mënyrë që ata të shfaqin talentin e tyre.